Unë kam që në 79-ën, edhe gjer më sot i thonë 46 vjetë. Jam hazmatik. Po unë kur hy këtu, unë kënaqem, unë s'lodhem. Unë po s'bora i vegël, e kam pasion. Këtu s'lodhem, argëtohem. Ti the që je i vetmi kovaç në Mokër. Mokër, kanë qenë 18 zanaçi. Ca vdiqën, ca iknë, ata që kanë mbetur, për që më porosit Mokrës tjetër mua qande. Do vi filandi, do rrugull e veglat. Që në Pleshishte, në Këçkovë, dhe unë atë ditë e rri. I mbaroj punë, i jape një kafe ose një drekë, se në shtëpi sa më shumë të pijet dhe të japish, më shumë e shton Perëndia. I lumtur jam. Kam ca fëmijë të mrekullueshëm, kam një zonjë që ajo ma ka shtuar jetën. S'ma prish kurrë. Kam ca fëmijë. Ku në shtëpi ke lumturi, atje ku ka muhabet ka bereqet.